kem jo, nuk ka qen, nuk po them problematika me brojën ishte e madhe, që kur ishte e direja. Ne gazetarët dukeshin sikur sulmoni me direjen, për vetë faktin sepse e para punës janë rezultatet janë ato që në fund fare ne do të bëjmë analizën. Kush si do ta bëjmë analizën e kombëtarës ne? Kur kombëtarja nuk shkon ta zem në një eveniment evropian, kur kombëtarja nuk fiton, kur kombëtarja nuk bën një me direjen, ne nuk arrinim të kuptonin sepse kush ishte formacioni i ekipit kombëtar. Tani një nga arsyet ishte edhe broja. Edi Rea thoshte që ne kemi një lojtar shumë të mirë, luan te Chelsea, ai ako ishte edhe uazuar, për sa i përket kishte disa uazime që luante edhe mos gaboj ishte ke ekipi tjetër i ekipi tjetër në Angli, edhe thoshte që shiko, ky është i rëndësishëm, por kur hyn nga stoli. Edhe faktikisht broja na dha 6 pikë. Domethënë kjo e bënte që e hapi problematikën shumë të madhe dhe ne theshim sepse ai u fut me Hungarinë dhe bëri gol. U futet me Hungarin prapë dhe bëri 2 gole. Më thënë bëri, në dha 6 pikë me Hungarin. Dy nga fitoret historike që kombëtarja jon mundi Hungarin, një nga ato që ka shkuar si kreu i grupit, në grupin ku është bashkë me Serbin, dhe ne filluam që ore, qa ka i direja me brojë. Mi për problematika tani filloj më madhe, filloj të ashti. Rreth një vit pa aktivizuar. Kjo dhe për faktin që ishe i dëmtuar, sepse jo se ne nuk e menim brojën. Unë kam thënë dhe kur diskutoj me Esmeraldin që trajneri vajti dhe e takoj, dhe më thënë një trajner shumë profesionist. Vajti takoj brojën në Londër. Pochettinën, trajnerin, një nga trajnerin e Chelsea, managerin, babajin e brojës, tani këtë takon të më tjetër. Dhe i shpegoj situatën kur ne kishim një ndeshje shumë të rëndësishme me Çekin. Mbasi kishim mundur Polonin, gjithë problemi ishte që ne kishim problem brojën, po jo, mëse nuk ishte problem broja, ne ishim problem kualifikimi, sepse një humbje me Çekin, ne do të hapte problematikën, do të hapte shumë problematikat më dhaja. Apo jo, sepse ne vajtëm në Moldavi dhe morëm barazimin, por në kushtet tjera, unë nuk e di se çfarë do bëj. Nuk e di se çfarë do bësh në Moldavi, apo jo. Dhe broja erdhi këtu, po bëj një analizë të brojës. Erdhi këtu, si duket nuk u fut, nuk pranoi të rinte atje, tani doli që broja ishte i dëmtuar. Tani, ishte i dëmtuar, si ishte i dëmtuar, pikpytja është e madhe. Nuk pranoj të rinjte në stol, nuk pranoj të rinjte në biletën VIP që federata i dha, dhe i qëtë nesme, ndërkohën bas 3 ditësh ne luani me Bulgari. Broja iku, dhe sigurisht që, mirë për tani, në momenti që shkon ke Chelsea, luan ke Chelsea, sepse problematika është që nuk luan me kombëtaren, por u fut me Chelsea. Atere shtrojt pytja. A ishte dëmtuar më detë, apo? Këtu është problematika. Në një ndeshje shumë të rëndësishme, Manchester City, Chelsea dhe mori një penalti, që mërë gjerë rezultatin. Tani ne shtrojt pytja, ore, mos kemi një problem broja, apo jo, tani, ky Silvinho, Ela, ka një problem. Ka një problem që ka marrë autoritetin e një trajneri që në ka quar në Europian. Ka të drejten e Zotit të fusi brojën a mos fusi brojën. Të fusi uzunin a mos fusi uzunin. Sepse ne kemi shumë lojtarë atje që luajnë, po marrin minuta, janë shumë, sepse të mos, më thënë, Mirta Uzunin nuk luan formacion. Mirta Uzunin, lojtari më i mirë i sekonda divizion, dhe javë për javë tani, është i lojtarë, më se nuk kanë e i gjëtë madhe, luan një ditë kundër Barcelonës, një dytë kundër Realit Madridit dhe një ditë kundër Atletikos Madridit. Nuk është e i gjëtë madhe se këtu luan me futbol të vogën, në fjallë, kuptonë, me Granadën luan, pavarësi se kundër shtarë të këtë mdhej. Po mirë, e kuptoni ju që këj nuk luan. Aslani po bërë shumë mirë me Interin, po mirë, sepse dhe i di e kishim një Aslani që nuk luante. Dhe më dhënë, kjo komtare ka kryuar një... Po edhe Aslanit komtare edhe gëgja peshke Interi. Por nuk diskutojme. Pra dajtem që këta gëtë luajnë me shpirë, një rast fantastik. Ka pasër, Dagu ka umbër 4 rast. 4 rast, Dagu. Se në jërë është dhe qështje fatës të dhejnë, gëllje të dhejnë. Të thejnë të dhejnë sot edhe kure disutuam në studio. Tani broja atë loj gëllje, atë loj rasin nuk ka falë. Këto momente përshka këtë të drejtave. Kure kam disutuar dje me thimi në studio, i thash që shiko, jam i bindur që cikaleshi nuk do luaj edhe Daku, me vërtet, sepse sot janë gati 5 zëvëndësime, që janë 5 prurje, më thënë, kur them prurje, të më thënë, në krasime ndeshin që luajtë me Moldavin, janë 5 lojtarë sot, luan Strakosha, luan Bare, luan Uzuni, luan Daku në bëndë cikaleshit, dhe me shumë të drejt, si Vinjo ka futur, që këta e në lojtarë, të më thënë që normalisht, luajnë me ekipe shumë të mira, dhe për shëmull, unë nuk ka bide me golin e Asanit. Golet e Asanit në kampionatin shqiptar me Partizanin janë mbi 10.
Po si ka parë njëri aty. Si ka parë problemi, problemi ela është nga ana taktike dhe nga ana ishte goli Dakut që u bë me Polonin.